Luizi, duke biseduar me Kiara Tito në shtratin e saj, ka bërë që Kiara të largohet prej tij për faktin e vetëm se ato të dy patën një zënë goxhë të madhe, e cila shkoi në debate dhe agravime me tone të larta zëri. Kjo gjë ka bërë që Luizi dhe Kiara gjatë ditës të kenë debate të vogla, të cilat sigurisht nuk janë pëlqyer nga asnjëra palë. Por ndërkohë që ajo ka dashur të largohet prej tij, është rrezuar keq nga krevati dhe këtu ka pasur rrëqeshura mes Luiz Ejllit, Efi dhe maestros, i cili ndodhi pikërisht aty për të parë se çfarë po ndodhte mes çiftit Luiz dhe Kiara.